Mirë. Mirë, jemi rikthyer. Tham që do të jemi në këtë pjesë të tretë të programit me këshilla, edhe pse vazhdimisht kemi thënë këshillat tona. Patjetër, patjetër. Si për shembull, të evitojmë takimet me njerëzit, takimet e shpeshta, mos shkojmë nëpër vende të mbyllura kryesisht edhe ku ka shumë njerëz. Lajm duart shpeshherë me ujë të ngrohtë, me sapun, për gati 30 sekonda. Gjithashtu të ruajmë familjarët, kryesisht ata të moshës së tretë dhe ata që vuajnë nga sëmundjet kronike. Nëse të shtim, duhet të kemi një pecet për para, ose të vendosim brylli. Ose brylli. Harrova ndonjë gjë? Ni themi rrugës, që gjitha tja. 127 është e rëndësishme shumë, po, numri 127. Nëse keni probleme. Enkeleta Ferrollari, mirë mëngjes. Mirëmëngjes. Si e? Mirë. Distancën e kemi në rregull. E kemi në rregull. Ndërsa ne të dy jemi çikafër. Një çikafër, po s'ka gjë. Ne të dy. Ona zot të dyve ose na zas njëri, kështu është vendosur kjo gjë. Me Enkeletën, siç u tham edhe pak më përpara, unë dhe Suada do të flasim në fakt për sa i përket pjesës së ushqimeve. Çfarë duhet marrim, çfarë duhet konsumojmë për të rritur imunitetin e njeriu, se kjo është shumë e rëndësishme, jo për të luftuar koronavirusin, se kanë përshtypjen s'ka lidhje, apo jo? Apo ka lidhje? S'ka lidhje fare, në fakt, dhe abuzohet, ashtu se duke nga frika dhe nga paniku që i ka zënë njerëzit, fillojnë edhe besojnë edhe miteve të ngritura, qoftë edhe për klikime. Kryesisht të internetit. Dëgjojmë gjithkund që hani hudhra dhe pini raki që të luftoni. Kjo është justifikim, thashë. Kjo puna e rakis është justifikim, sigurisht. Sot mëngjes kur po vija në punë diku nga ora 7:30 ishte një zotëri që vinte një herë të frikshme rakie. Kam përshtyrë ishte tapshi në mëngjes. Nuk besoj se ka nga koronavirusi, shpresoj që jo të paktën nga ndikimet e koronavirusit, por që abuzohet, tash, abuzohet dhe njerëzit bie në kurthe që mund të kthehet edhe më keq. Patjetër, kthehet në bumerang. Patjetër. Hudra është i bën keq njerëzve që janë me tension të ulët. Po pikërisht pra, kështu që nuk ka asnjë, e para që është shumë herët sepse është shumë pak kohë që na shfaqur koronavirusi, që neve të themi që ka studime për një ushqim që ti bëj mirë koronavirusin apo ta luftoj. Dyta, nuk ka asnjë ushqim që të luftoj një sëmundje të caktuar. Është e pamundur. Do të thënë nga gjithë studimet që bëhen tashmë është gjithmonë rekomandohet një dietë e ekuilibruar, një ushqim i kompletuar, një tërësi ushqimesh. Nuk ka akoma, nëse do kishim elemente apo ushqime që do zgjidhin probleme në të sëmundjeve në botë, nuk do kishim më. Sigurisht. Por është e gjitha, është e gjitha ajo që neve, është tërësia e ushqimit që neve na ndihmon jo për të luftuar koronavirusin, por të qenë të shëndetshëm.